Ja ku jemi të dashurmish, 9:35 minuta shënon ora në këto momente. Ne jemi së bashku me ju për të gatuar, për të sjell receta të shishme, për të sjell ide për se cilën për ju, sidomos zonjat, po shumë zotrin kam të gjuar që në ndjekin zonja Vjollca, me dëshirën për të gatuar edhe ata. I përshëndesim të gjithë dhe shumë respekt se ata zotrin që në ndjekin ne i duan gratë shumë. Shumë e vërtet, bashkohem me të. Do të vijojmë tani me recetën tjetër. Kemi një gjë të ëmbël. Po, do bëjmë një gjë të ëmbël me shumë fare pak lek, jo me shumë kalori dhe shumë e shijshme. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë një roletë të tillë, siç e shikoni. Nuk e di, kamera e mundet me e marr? Ja, ku është njëri plan? Po. Një roletë të tillë vetëm me krem. Me pak arra, dhe si për këtu mund të vendosni ose çokoladë, si që kanë vendosur unë, ose fistik. Ja. Ja, po e ndjekim bukur. Vetëm do pak kohë për të ftohur në frigorifer, jo për të lodhur ne. Ne nuk lodhemi fare. Në një tenxhere do të hedhim 1 kg qumësht. Duket shumë e shijshme dhe unë dua ta provoj, po më vonë. Po e lë një herë. Më e pëtë këtë se kam vakur pak. Këtë zonja Vjollca? A një dru, aty. A, po, në regull. Urdhëro. Më se hequn. Pra këtu kemi qumështin. Aty kemi qumështin. Dhe këtu kemi 150 gram miell. A, t'ja u të regojmë ambisat dhe me lugë më mirë? Ashtu, se vendua, se në një herë është e vështirë masa. E kemi më letë. Duhet një krem i trash, tjetë i plot kremi. Jo, kjo luga është e vogël. Pra, një lugë, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lugë, edhe kjo 6 duhet jetë mirë. 6 lugë me majë. E sipim dhe duke e trazuar e hedhim miellin tek qumshti. Edhe këtë e heqim. Këtu kemi sheqer 80 gram. Mendoj unë që është mjaftueshëm, që mos jetë shumë e ëmbël. Të ketë një ëmbëlsirë normale. Pastaj, se sa të mbëledoni ju, është... E regulojmë. Këtu jemi ke normalja. I trazojmë këto së bashku. Në qikë ekstrakt vanilje. Një lukë kafe nga ato të kafeve në lokal. Ekstrakt vanilje. Ja. Vërë kapaku. Që ta fiksojnë ambisat. Dhe vendosim në zjarë duke mos e ndalur dorën asë njëherë duke e trazuar me qëllim që mos të nga mblidhet mjeli të nga bëhet kokër. Në basi të ketë zirë, e shohim që konsistenca nuk do tjetë e tilë, po do tjetë një krem. I plotë? Jo si që është për krem karamele, po diçka më shumë me plotë. Do të alargojmë dhe do të hedhim gjalpin. Në regu. Gjalpin jo duke e zirë këtu, e largojmë dhe i risa të shkri dhe e lëmon kremin dhe jep një shkëllqim. Në ekran është një prej shëmbujve që solën pak më parë, të përfunduar, se si do duket receta. Del shumë e madhe, aty po s'ka problem, se dhe pjata del ekstra e madhe, është diçka normale, sepse është më pak se një gotë krem aty. Torte këto, po. Po. Bukur. Tani, do të marim një tepsi me diametër 35x25, Unë e kam qikë më të madhe të pësim, po nuk ka problemu për japë shëmbullin, se kam pregatitur diçka më për para. Në komplet si përfaqen e të pësis, ne do të hapim plur kokosi. Kokosi integruar, që është shusit cifla-cifla. Dhe i nivellojmë, bravo. Të hapë të gjithën? Po, të hapë është të gjithë, kështu, dhe pasaj lëvizim të pësin, këdhe i qikë të në mbrapa. Po, marrë. Këdhja dhe atë tjetërën. Mund të shohim grafikisht recetën në këtë moment për të prezentuar me përbërësit më
me nuk duhet të ket në tepsi asnjë vend bosh që të duket tepsia, ngjyra e tepsisë. Për arsye se kur të hedhim kremin, na ngjitet kremi dhe e kemi shumë të vështirë ose më mirë them që na prishet puna. Ja. Grafikisht recetën do të doja ta shihnim në këtë moment, sepse dua që ta memorizojnë basi në ëmbëlsira duhet jemi të kujdesshëm për masat dhe kam dëshirë që të jemi korrekt dhe të jenë lehtësisht të shënueshme edhe masat e secilës. Atëherë, ëmbëlsir role me krem kokosi është receta e dytë për ditën e sotme. Për të do të na duhet 1 litër qumësh, 150 gram miell, 80 gram sheqer, 1 lukë kafe ekstrakt vanilje, 60 gram gjalp, 250 gram ar kokosi pluhur, 200 ml pana ëmbëlsire, 100 gram arra, 100 gram çokolat ose fistik, varet këtë dëshironi ju, dhe tepsin me përmasa 35 dhe 25 cm e rekomandueshme pra për këto përbërës me këto masa që sa po pam. Ja, ku kemi shtruar në të gjithë sipërfaqen arrën e kokosit dhe nuk duket tepsia. Tepsia, thash që kjo luan një qik me centimetra më shumë, pak fare. Tani, kur të mbaroj kremi, komplet kremi, nuk do lueni këtu, as gjalp, as yndyrë, absolutisht. Vetëm arën e kokosi do të hapni njësh, e shikon, nuk duket më këtu, pjesë tepsia. Sa të mbarojmë kremin, do të hedhim komplet kremin, do të hapim në të gjithë si përfaqen, do të nivelojmë, dhe ta vendosim në frigorifer për një orë. Jo, sigurisht në akull nuk në nxe këtë, po në freskë. Deri sa ajo të mpikset mirë. Që ta rrish për formën, apo ja? Jo, për pritë se kemi punë të shkojmë dherë ke forma. Pasaj do rrahim një 200 gram pan ëmbëlsire, si që kam rrahur unë aty. Dhe kur tjetë mpiksur kremi, do hedhim edhe një një cip, do më një si përfaqe, një shtres, më mirë të them, mbi bazën, që baza është kremi. Po. Ose më mirë të them, baza është arra kokosit, kremi. Pastaj shtresa e tretë është me krem pana. Kuptova, po. Për sëri dhe një orë tjetër në frigorifer. Dherë tani nuk keni në i koston, se një kile qumësh nuk kushton shumë. As 80 gram sheqer të gjithë e kemi në shpi, dhe 150 gram miell të gjithë e kemi në shpi, po dhe 60 gram gjalp të gjithi kemi në shpi. Pa tjetër. Janë përbërës që ne i kemi, ama me pak fare për kushtim, do bëni që të busqeshin dhe fëmijët dhe pjestartë e familjes. Qoftë të dhe në qoftë se kemi prinder të një rëspal në shpi, do të shioj pa tjetër. E kanë këte efekte mbëlsirat në fakt, që kur përgatit, së pari është dhe kënaqësi personale, kur bën një mbëlsir, të duket si kur ke bërë një dërat shumë të mirë për familje. Të gjithë shpin, zbët kjallë për baklava e për shërbet, po është shumë e letë. Shumë e mirë. I shtruam dhe shtresën e panës, do të vendosim për sërin frigorifer për një orë. Më pas do të nëzirim, do të apresim, nëzire që ka të? Silk të tjetërë. Po. Se unë e kam bërë këtë punë që në mëngjes, dhe për të parë nëse më ishin ftohur mirë për bërësit, e bëra rolenë se elbede. Hajde këtu tani ti, krazoj këta. Kemi punë për ty, se të kemi marë për punë. Nuk e haroj kur këta. I presim sa i doni ju këto rolet. Ja. Edhe njerë për së gjëri. Dhe këtu në dalin 8 role. Se ju i doni më të vogla, kur e bëni këtë trak edhe njëherë të ndarë në mes, edhe jemi okej. Nëse cilën nga këto pjesët, do të hedhim arra. Si
Si shirit, si vi. Mund të hapër sa të duash, nuk ka problem. Ja. Kjo zonja vjelca po fillon të trashet. Shumë mirë le trashet, s'ka arritur aty ku duhet. I ka prerë Katerina Ruz të gjitha arrat njësoj, si kur i ka vënë kështu metrin, milimetrin. Një më një. Prit. Shikoj e zënjë vetë? Shumë mirë. Është trashur do gjep, ose disi duhet? Prit, se s'ka filluar të zjej, duhet të filloj të zjej, avash avash, nuk duhet të ndaloni dorën asë njerë. Që mos të bëjmë në një gjitje. Tani, nëse ne do të abonim ëmbëlsirën, do mbeteshin vetëm ke kjo që po bëjmë këtu, nuk do arrinim që ta kompozonim deri kështu në fund. Kështu që unë sa kam ardhur në mëngjes, e bëra këtë pjesë, që t'jep sa më konkrete me ju. Që ta shihni të gjithën, se aq minuta kemi në dispozicion. Ja, tani filloj të valoj. E fikim. Mirë. Dhe i largojmë. Ki dhe gjalpin tani këtu? Dhe i trazojmë diri sa gjalpi të shkri. Shiko sa shkëlqim ka tani. Kur unë të atrazojmë gjalpin, do shkëlqej më shumë dhe do bëhet më i lëmuar, më i but, më i pranushëm dhe për shien dhe për syrin. Shumë bukur do duket shumë shishme. Ajo ka një aromë të mirë vanilje për shkak të ekstraktit. Kështu që shia do tjetë e tilë dhe kombinuar mirë edhe me çokolatën e rastin tonë, po edhe me arat dhe arën e kokosit. Perfekte. Një recet e përkryer ashtu si që shkon për 7 pra fundjavë, zonja Vjolca kujdeset që të premten të japë ide të tila që të keni qef të gatuani ato ditët tuaja të pushimit. Ne do të shohim në këto momente dhe njëherë tjetër grafikisht recetën që po përgatisim për të gjithë ju që dëshironi të përgatisni këtë ëmbëlsirë. Role me krem dhe kokos është emri i recetës, për të na duhet 1 litër qumësht, 150 gram miell, 80 gram sheqer, 1 lukë kafe ekstrakt vanilje, na duhen 60 gram gjalp, 250 gram arë kokosi pluhur, gjithashtu 200 ml pana ëmbëlsire, 100 gram ara, 100 gram çokolat ose fistik dhe tepsia 35 në 25 cm për këto pra përbërës që sa po lexuam. Tani, me kujdese që mos na hapet. Ja. Duhet lukë, zënja Vjolta? Po, duhet një spatur, një lukë. Thash që kjo tepsi është pak më e madhe. Me e pëti këtë spatullën, po. Po, do hapet ajo mirë edhe një tretësohet. Tu është e përfunduar e lethemi deri diku dhe atje po e përgatisim. Është po e njëjta gjë, thjesht për ta ilustruar si duhet e ka përgatitur zonja Vjolca një shëmbull, se si do tjetë pasi ta keni ftohur në frigorifer. Me shumë kujdesë, dorën pa e këthyre mbrapsht, se nuk duam që të nalëvizi pjesa e... Këtu për shëmbull, mua mund të më kryoj problem që mund të më ngjitet. Pakës delikate në proces, po si gjithdo më bëllësirë me thotë të drejtë. Vetëm nga sipër, duke mos e ngjeshur dorën deri në fund, e nivellojmë kështu vetëm nga sipër. Kjo do dalë edhe më e mirë, ja mbaj mund. Mbëllësirët bëhen me merak, që është e vërteta. Mirë, ndërko zonja Vjolca, unë duhet të shoh pak furrën, a mund t'i hedhë një sy sa të shtroshti atë? Po. Të shoh pak së bashku me ju djema se si është receta e parë. Ja t'apim.
Çfarë arome? Ndihet aroma e mustardës. Është shumë e mirë, shumë e mirë. Shikoni sa mirë po gatuhet edhe pjesa e mishit, duke qenë se është në pjesën e poshtme. Perimet kanë lëshuar, pra, saktësisht patatja, po edhe përbërësit e tjerë, pana, djathi, kanë lëshuar ato ujra dhe ndyrën e tyre, mishi ka lëshuar ujën e vetë, dhe po gatuhet shkëlqyeshëm. Por, si që ta zonja Vjollca, e do një orë, ne nuk e kemi bërë një orë, kështu që ka ende punë aty, dhe da shohim në rrjete sociale së bashku. Kam edhe disa minuta në dispozicion. Zonja Vjollca, mund shohim një material dhe të rikthehemi? Ja, e shoh materialin po një sekundë. Kur të duash, ti gjithmonë. Të paktën të mbështjell vetëm njërën. Tani këtë kështu siç është, e vendosim në frigorifer, në fresk për një orë. Ashtu. Mbas një ore ne do ta nxjerrim dhe do të hapim një soj siç hapëm kremin, pa. Do ta vendosim përsëri një orë. Dhe kur ta nxjerrim, jemi këtu. Te kjo, ky moment. Po. Te arrat. Pra, e lëm një orë kështu. Mbas një orë edhe një herë theksoj, e nxjerrim, hapim panën, e nivelojmë mirë. E keni panën e kemi një shumë më të lehtë se të hodhëm në kremin, për arsye se nuk lëviz asgjë, keni kohë ta niveloni si të dëshironi ju. Ja, vjen sa po e vëtë frigoriferi. Po, patjetër. Ndërkohë. Dhe më pas, mbasi mbaruam punën me panën, jemi këtu. Fillimisht e presim në rrypa sa të doni ju për sa i përket gjërësisë. Dhe tani me një spatulë, po them. Ja marrim këtu. E marrim kështu dhe e kthejmë shumë lehtë për arsye se nëse nuk ka lëvizur pjesa e arës kokosit, e kemi shumë të lehtë. Ja. E rrotullojmë përsëri duke e ngjeshur arën e kokosit. Po, marrim dhe një tas tjetër, e heqim dhe panën. Ose është për recetën për tavën tjetër. Dhe rrotullojmë këtu përsëri. Gjithmonë mbylljen nga poshtë. Ja. Afrojmë çik. Po, po. Ja, e afrojmë. Hedhim këtu edhe një lug çokoladë. Dhe vazhdojmë përsëri. Thash nëse ju duken të mëdha, ju mund t'i prisni edhe një herë për gjysmë. Po nuk janë fare, është më pak se ç'keni një tas me krem. Shumë mirë. Vazhdojmë përsëri. Ne kemi vetëm 4 minuta në dispozicion nga koha jonë. E mbushim atë pjatën, pastaj të tjerat i bëjmë me nge. Ashtu është. Bëjmë edhe një ose dy edhe. Edhe dy po. Mbushet plot pjata që ta tregojmë tek ju se si është receta. Ndërsa të para, pastaj më thuaj ti zonja Vjollca, preferon ta nxjerrim në tryezë? Do ta tregojmë ne deri aty ku kemi arritur, do ta tregojmë. Pastaj tham në 10-ën çerek përfundon receta komplet. Po, dhe do ta shihni në rrjetet sociale, në Instagram, Facebook dhe në YouTube. Padyshim do të jetë me fotografinë që ta keni më një herë në pamje të parë se si është dukja e tavës, e recetës. Mirë, në recetën e parë përgatitëm mishin me patatet, të cilin do ta shohim tani, do ta sjell në tryezë që të kemi mundësi të rikujtojmë recetën. Më pas receta e dytë ishte ëmbëlsira. Vetëm po e vë këtej unë atë, që mos të pengoj zonja Vjollca. Disha të them, edhe në koment, kur ta lexoni poshtë, klikoni ke tema dhe ke data, rreze dielli filan recetë, klikoni dhe del receta poshtë, edhe interpretimi i recetës. Atëherë, nëse dikush mendon që e ka të vështirë t'i bëj kështu role, mund të bëj gjysmën e kremit të bardhë, hedhim arën e kokosit, kremin e bardhë dhe më pas gjysmën tjetër hedhim çik çokoladë. E trazojmë përsëri sipër dhe bëjmë me dy shtresa me ngjyra. I fusim frigorifer, e nxjerrim nga frigoriferi, mund të vendosni pastaj kremin e panës dhe mbi krem pane përsëri pak ar kokosi dhe një çik stika. Dhe i presim në kuadrata të tilla. Është e njëjta shije, madje një çik më e pasuruar, një çik më e bukur kur kemi ne edhe kremin. Pra, jemi brenda recetës. Çokoladën e kemi, domun nuk shtojmë asnjë përbërës, vetëm
pak fantazi dhe mund të servirim diçka akoma më të bukur. Kjo është tepër e bukur që në pamje si recetë, të bën ka për vete me sy. Që në shikimin e parë. Mirë, unë e kam nxjerr tavën në tryezë, për gjithë që dëshironi ta përgatisni, e keni në YouTube vetëm pas pak, po bëre shumë mirë që e theksove zonja Vjollca për shkrimin, sepse shohim që herëherë bëni pyetje për diçka. Nëse doni që të jetë e shpejtë ose i shpejtë informacioni që të merrni pra nga receta, mjafton të lexoni për shkrimin që është disponueshëm poshtë videos. Aty e keni edhe përbërësit të shkruajtur, edhe se si realizohet hap pas hap receta, kështu që patatet duan akoma edhe një çerekore derisa të marrin dhe të bëhen të verdha sipër. Ja dhe një tjetër, role. Edhe ku e kam? Ja, ku është? Minuta e fundit, kaq. Dhe minuta e fundit ne mbaruam. Ja urdhra. Keni fundjavën përpara, kënaqeni, shijojeni në maksimum me njerëzit tuaj të dashur, kaloni bukur. Shijoni ushqimet që mund të përgatisni, recetat që kemi treguar edhe ne këtu me zonjën Vjollca. Ju falenderojmë shumë që na keni ndjekur përgjatë gjithë ditëve. Ne do takohemi sërish të hënën pa diskutim me një tjetër puntat, ashtu siç bëjmë çdo ditë. E kalojmë së bashku paraditen nga ora 8:45 minuta në mëngjes deri në orën 10:45 minuta. Ne jemi së bashku në shoqërinë tuaj. Po. Zonja Vjollca, dal nga dal, përshëndetemi. Bashkë, më pafshim. Mirupafshim, shihemi të hënën. Kalofshi fundjavë sa më të bukur.